të quar sot të gjithë hajdut, të bësh gjyqe politike dhe mediatike për dit, duke i marë disa shëmbuj të drejtësis që jemi ne që kryuam kushtet që ata shëmbuj të kryohet si argument për të përbaltur një punë kolosale, rezultate të gjithë pranuara, progresin për cilin kanë kontribuar pikërisht qeverit tona, duke e quar Shqipërinë tek dera e Bashkimit Evropian, është një histeri e denjë për studime neuropsikologjike, po me të vërtetën nuk ka piklidhje. E nëse të gjithë ministrat kanë lëvizur për dinamizuar më tej punën në raport me korrupsionin, unë as nuk kam qenë ndonjëherë mbulesa, as nuk jam mburoja asnjërit nga cilët kam punuar dje apo punoj sot. E kundërta ka qenë dhe mbetet rregullisht e vërtetë. Dhe provat e kësaj që po them janë publike. Vija mes funksionit tim dhe funksionit drejtësisë është gjithnjë vetëm me një ngjyrë. E kuqe. E pakapërsyeshme dhe e pandryshueshme, siç është shkruar në kushtetut dhe në ligjin e veprimtarisë së Këshillit të Ministrave, po dhe siç është e përcaktuar pa ekuivok në zakonin e punës tonë. Ua kam thënë jo një herë disave këtu dhe në njërit që së është më këtu sepse zgjodhi të bënte një rrugë e dy punë. Po e kam thënë dhe publikisht për gjithë ju këtu dhe në forumet e tjera të partisë. Mos e ngatroni kur punën e përbashkët dhe shoqërinë me cilën na lidh privilegji për të punuar për vendin, falë atyre që na kanë besuar votën, me asnjë rast kalbur ku larg qoft mund shkelni. Kush e vë këmbën në një rast kalbur e di mirë çfarë bën. Prandaj nuk jam unë dhe PS-ja që e lëshon kur i dritet toka në këmbë. Por është ai që ka lëshuar PS-n bashkë me mua. Pastaj kur thonë Rama e ka kështu se i përdorë dhe i hedhë si limonat shtrydhur se nuk i duen më, e ka në shumë gabim. Kushe ushqen me korupcion, krimin e dëshirës për vetë pasurim, për mes funksionit publik nuk është një limon i shtrydhur që edhe unë, po një mollë e kalbur që bie vetë. I dëgjoj dhe kur përsërisin papushim shpotit madhe. Ska mundësi që mos i dihet i Rama, horlëgjë dhe një x-i, pislëgjë dhe një y-i. Helbete, mirë që s'mjofim fare hiq, po ose më dinë si veten, ose nuk e kanë haberin se si funksionon pushteti ekzekutiv, dhe qëfar duhet bëj, apo qëfar nuk mund bëj një qeveri apo një kryeministër në udhëheqjen e luftës kundër korrupsionit. Ky nuk është as shfaqësim, as justifikim, po thjesht realiteti i punës sime si kryeministër, filozofia ime e leadershipit dhe qasja ime ndaj skuadrës me të cilën punoj. Kush ka punuar dhe punon me mua në kabinetin qeveritar di sa shumë debatohet në rastet kur nuk ka dakordsi. Dhe nuk ndodh që një vendim të kalojë në qeveri pa dakordsinë e të gjithëve. Për cilën ka ndodhur duhen dhe muaj. Derisa është gjetur një gjuhë e përbashkët. Nuk ekziston që një antar i kabinetit qeveritar të shtrëngohet për të vendosur kundër bindjes vetë. Mbi çështjet për cilat unë e mendoj si njëri, tjetri më ndon ndryshe edhe nga ai dhe nga unë. Kur nuk mungon për asnjërin nga antarët e qeverisë mbështetja e plot nga ana ime për ta bërë detyrën në të 360 gradët e funksionit që ka se cili dhe se cila. Por ama nuk ka pasur asnjëherë asnjë ndyshje për t'ia lënë drejtësisë tërësisht në dorë fatin e çdo çështje të hapur nga spaku. Qoftë kur një ish ministër del se meriton vetëm vetmin para ligjit. Dhe ne votojmë heqjen e imunitetit pa shprehur asnjë rezervë. Jo qorazi, bazuar mbi leximin shumë të mendshëm të dosjes, sepse për heqjen e imunitetit nuk kemi vetëm drejtën, po kemi edhe detyrën të bëjmë komente,
madje të shprehemi, jemi apo jemi dakord. Qoftë kur një tjetri kufizohet liria, apo edhe ndiqet në gjendje të lirë, ndërkohë që linçohet publikisht, i dënuar nga prokuroritë dhe gjykatat e penxhereve, maj pallateve edhe në netët televizive, edhe pse me ligj dhe me zakon, çdo njeri konsiderohet i pafajshëm deri në fund procesit gjyqësor, apo qoftë dhe kur të tjerë akoma, aktualisht edhe ministra apo kryebashkiak në detyrë thirrën spak që të japin sqarime për i çështjet caktuar. Edhe në vendet më demokratike, politika i komenton, rëndom vendimet e prokurorisë, vendimet e gjykatave, shikojnë çfarë bëhet në Amerikë për ditë sot që flasim. Por ky qëndrim i ynë i heshtur ka një arsye shumë fort, shumë madhore, që lidhet drejt për drejt me luftën tonë për pavarësimin e drejtësisë pas 100 e kusur vjetësh në thundrën e pushtetit politik. Dikur, jo ministra, po as ish ministra, nuk i thriste dot. Po prokuroria, as nuk e hapte fare. Hiç, një çështje nëse larg qoftë mund të lidhej direkt me ndonjërin syresh. Ndërsa pushteti politik e linçonte publikisht drejtsinë dhe direkt prokurorin e përgjithshëm, herë duke krijuar shumica fluide në parlament edhe kundër kryeministrit për ta shkarkuar, herë duke kushtzuar edhe konsensusin për zgjedhjen e presidentit Republikës, këtu, në një sallë tjetër, me kërkesën mafioze për të bërë kurban një herë prokurorin e përgjithshëm, me votat e opozitës, herë duke e pakzuar publikisht si lavire bulevardi nga tribuna e kryeministrisë dhe duke përdorur për letër higjienike urdhër arreste dhe prokurorit përgjithshëm për drejtues të policisë, edhe pas një mizorie me vrasje njerëzish në bulevard si ndodhi në 21 janar. Dikur, kreu i tatimeve të Republikës Shqipërisë vazhdonte e drejtonte agjencinë më të rëndësishme të vendit, agjencinë e të ardhurave, prakën e shtetit nga kuzhina, në arrest shtëpie për krime, dhe kryeministri predikonte prezumimin e fafajsisë duke u bërë mburoja e tij kundër drejtësisë. Dikur kape i buri i botës me qindra mira presh në dorë, me zë e me figurë, dhe pushteti politike detyron drejtësinë ta bënte popullin e tërë një budalla, duke thënë ishte ai, po s'ishte ta mama ai. Ishte zëri i tij, po në fakt zëri ishte i dikujt tjetër. Ndërsa miliona të tjera kokë prasi të pakapura bëheshin rrushe kumbla për të blerë vota dhe për ta shitur pastaj kecin si dashpërçor në pazarin e koalicioneve qeverisëse. Dhe këto nuk janë dikuret e vitit 1913. Nuk janë as dikuret e vitit 1923. Nuk janë as dikuret e vitit 1993. Këto janë dikuret të deri 10 vjetë më parë. Ndërkohë që personazhet dhe partit e kohës së këtyre dikureve janë sot gjithë ditën në hapësirën e pushtetit politik në Shqipëri, sa në majt pallatit, sa në majt skelave prej hekuri, duke lëshuar në sabah dhe në akşam thirrje histerike kundër korrupsionit
dhe kundër Spakut.